Ibrahim, nuk doja për të folë për ty, po doja të folë me Lëndrimin. Si që do, po tu fol me Po jo, ato janë kapë cenet ke ndryshe, se 3 orë u konë debati. Po, pse nuk um le? Po, tu e thonë, ka shtë që të me atë edhe atë. Po, pra, Po, tu okej, dhe do të me, ti kur të nalësh, Ani, me a je tu mbaroj. fol për vetën tane, ama si ka fol për mu? A je tu fol për me justifiku vetën tane? Jo, jo, as ti A je pse ka jam do me me justifiku, jam të thonë qa është, jo me justifiku. Ani fol, pra, Se s'kam fol nevojë me realitetin justifiku. tonë. Po normal që jam të e fol, që ajo të e thonë zërë. Po fole, pra, se ti po nale. Ato kanë që ka posë raste që Lëndrimi ka mujt Kopet. me tull ty për me kop çmimin. Gjë që nuk e ka bo. Se po kesh ti? A do të më t'jap ti llogari? Që pja, qa, pse po kish? Për pikën e Jo, mos çekrit. mos thënë kësi sene, se s'vore me si shtipse. Mos kesh? Kesh për Ky ka posë çmimin që ti edhe Lodini të bol loj. Okej? Ka posë raste që u dosh me thonë Prime, po unë mendoj që këta dy janë të bol loj. Me pos Po e ka bo. qëllimin. Jo, Benji. me pos qëllimin. Shkrepsa, ka po. Unë të të nduja, ma ja Po jo, se mendoj që me pas qëllime për me fitu çmimin, e kuptoj që ti ke Jo, u, full, full, e full, nuk je të ditë se je këtu, që kjo ka, një me që të në kundër teje. Unë veç një sane e ceka O, shumë unë mirë Prime. pyetja jeme ke, qysh këta më pas kanë ngrit mu. Po, e ta thash që kjo kon tema Do me thonë që caktume. kësë dalim Prime të thonë një gjë që e ka bo, ti po thu kësë Jo, se dalim ka bën Prime, shumë raste dhe Lëndrimi ma ka E pranuar ka që se ka bo. bo. Ju No, për no, no, ju. no. Po, e Është ka fakt që unë bo. nuk kom reagu për shembull Qe? shumë. A di pse? Na jena kon afër njëri tjetrit. Nëse ishin kon kundër njëri tjetrit, edhe pse jena lojtar të fortë, situata na shaj shumë komplet ndryshe. Po, Që ta e kum thonë? unë ka pas shumë raste që për shembull, qysh e kom cek, e kom lujt atë avokatin që për shembull, jo ky ky, edhe realisht s'kom ka për shembull temat mia, me bon temat mia ose me bo për shembull me kriju situata që ja kom nis me lodën ose me nxit, apo den edhe që kjo ndoshta mu mundet me m penalizu. Po, që e kom ngrit, unë prapa sa nuk më me ditë. Oj, nuk As thash unë e thom ke që ngrit kom një ngrit. loj. Ku ke Jo, ku e ke jo, pas se unë- rastin? se unë- Ku Jo, e ke qashtu pas e- qashtu rastin, pi vjen, Nalo? pra, Ku e ke oror. pas rastin, me a thon senet në sy edhe me qitë veten ma mirë, mu ngrit ti në loj për veti, ti nuk e zgjedh ato me bo. bravo. Kaq. Edhe në këtë pushim ajo Edhe është Po, Që kjo është normal që kam drejt, Po si unë e që kom ashtu cek, është. a di ço puna, unë e kom bo, ndo, a di çfarë më pengon tani te kjo pjesë? Unë e kom bo këtë sen të rrit raportin, tani kur e kom kjo bo më dal prap shihet. shoki që E ka ngrit, realisht e ka ka ulur. godit ma çmime. Okej, unë nuk unë Prej si kujnë shok, je e dalë shumë ashtu Lëndrim? Kush ka bu më një që je ti shoki që ja Po ka bu banor. mas E, po të Momentin tash ti, që a, unë e kom- e kom a po thonë- folet për shoqërinë tonë, a, a po Eli, të po dhe intereson Klodi e ka shumë thonë opinion? këtë sen. Po Klodi është Klodi, unë jam unë, a im ka foli për mua ty? Që kam thonë? Jena të fol për tret. Se për tret është të flit. Po, a o ka bëhet fjalë kush më ka ngrit mu, Lëndrim? O, Eli, po për mua Klodi nuk ka bëhet fjalë. Që ti e Klodin pas ke ngrit mu. Unë e kom të e thonë atë sen, o ba. Unë thjesht s'pe kuptoj mos Jo, më më rës, ferme, ka jena po, të që diskutu s'jo. me këta. Se që unë s'ja hupi meritat Po, Eli, e kom cek E prej kom thonë fillimit, 101.000 nëse herë ti- që ju emocionalisht më keni mbështet, e keni bo, e That's keni it, bo. that's Po unë e kisha mbi jetu këtu mrena, a jetu kuptu. Edhe unë jam shumë Po falenderuese Eli, po që ti ju nuk ka kam. nevojë me të kap ky dert se mas pari unë ta ceki ty këtë sen, që je Jo, shumë e fortë, do ta kom thonë po prej më fillimit. kap ky dert, po Unë e thjesht më lëndrimi, duket unë tu si marrë lëndrim, parasysh që- no, no, unë si lëndrim, e kom vlerësu Elionën, e vlerësoj edhe kom e vazhdu me vlerësu për çikën që është. Nëse Eliona kur u kon me naj debat, unë nuk i kom qëndru afër ose nuk i kom nejt afër që Eliona e ka pas nevojën. Jo, i kom nejt afër për shkak se kom reagu se shumicën e rasteve Eliona nuk u sulmu te loja, po u sulmu te pjesa njerëzore, gjë që mu më prek tepër shumë. Po ato kena reagu dhe krejt, edhe na në Po, rastet me lavin, na that's kena it. mujtë kush Edhe mos ta me ajo reagu, pjesa, po të vjen prej edhe ta ajo fundit barkit pjesa se jena që që njerëz. e ceka edhe ma jetë, po e ceki prap. Po, ka pas raste që për shkak që s'nis për shembull nuk e kom jap mendimin direkt, gjë që më ka penalizu, Po ti e di po kur e sa kom shumë jap vlen me mendimin, dhon Prime. Normal, Ti e di shumë mirë këtë normal, sen. po tash s'u ne kthen ti mu kohën, E, apo po din- unë çdo Jo, ka ato shku. u diskutu të në kohën që jo nuk mundi me ndryshu këtë pikë, se u dash me shfrytëzu senet para një muje për në Normal, po dhe unë për qëta tash... Po që shtu po këtë tema. Jo, me unë që kjo jam, tash unë së ndal prej... Asnjëherë. Po, apet si E vjen, una suksese për Edhe si lojtar finaliste je shumë i mirë, thjesht, qëllimin Apet po du me tan, ose thonë nëse që diçka jo nuk i penalizon, dihet di që zemra ka jem, se ti ajo që mu më thotë në vazhdim këtu ndryshon Edhe s'ke gjithçka. bërë Na shti sot muj me kun ma Bash nuk urmja, na shti nesër muj me kun ma peqinja, unë kur e sigurt nuk jam. Me qëta në televotim Jo, unë e që shoh urime. e shoh lëndrimin shumë kundërshtar për ndryshe juve. E ki Kështu që as këto s'keni nevojë me nënvizu. Që për kuptoj, Larg jo, qoftë nuk e bazoj në në vlerësoj mu asnjë da si, Si s'di shka me thonë. Ama jo, Lëndrimi. O vlla, mas pari unë se Lëndrimi nuk kuptoj. mundet me funksionu këtë shpinë e kërkuj me Elionën edhe me Klotin. Një sen- Kaq. Lëndrimi nuk, jo, Lëndrim, unë të kum po ty prej djeshit sa keq e kam. Ti Aurora, realisht. Po, ama ti po fol në emën tamin, thu se një met ti e din Jo, unë jam të voj si lojtar, qysh, jo, në emën tamin. Normal që kur jam, normal Se ti mundesh me bo dhe këtë për lojë, apo dhe me për Po ti edhe Klodin se kuptoj. Jo, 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 Je jo, bravo. mira. Jo, jo, që tash ti Ju hup loja. Nga. Kloti është ma e fort emocionalisht. Ngam veç një sen. Nëse Lëndrimi, Po, Ngam, është motive, motive. Po gjuha trupit, moj, po si në debat, veç që si pikshin lot, nga Aurora, ju drejt ke buza, Nga, e, Lëndrimit. ka dalë, bre, mos Jo, baj, bre, që kush gare. dal, që dal që? Që shukon dje në debat, Lëndrimi, që që kena po, nase ti vete se ke po. Po jo, unë i mërzitun, Me ty. unë i mërzitun jam kon, ajo është fakt edhe më ndodh shpesh herë. Vetë ka Po, pranu që a kanë tension, po, për shkak po. që ka pas debat edhe me ty ma heret. po, Mu bo qashtu. Po, Na, jo, se a di ka që pas as apo për bleni ta mos përfundoj se veç me ta të po. E para, Lëndrimi është person që lidhet emocionalisht, e kom cekit sen. Okej. Tjetra, nëse une si Lëndrim kisha pas motive të mëdhaja që i kisha pa mu kthy kundër edhe e kisha bo. Po nuk mu ka jep që ajo. Unë si person, nëse ju marrë Po, s'ka dhe mu të dhënë korë. nëse ju më konë fani, nëse ju më konë për shembull vetvetja, është për shkak se na jena kariku vlla me njëni tjetrin. A i të kuptu? Ta ajo pjesa e lojës, nëse unë për shembull kum nejt pak a shumë hije të e lujt avokatin, qysh ma ka thonë, prapë me fjalë Gjenetës, që ma ka bo shpesh pe harron veten e pelun avokatin e Klodit e Elionës, që i bjen Pas ka jena met në vaf, në vesh fjalët e Gjenetës. Jo, mu mesin fjalët e gjithkujna. Gjithë se cili, gjithë se cili. Qa t'ja unë në grëmive Gjeneta. Realisht, E, unë veç një po, pyetje Edhe, kam. jo veç ta përfundaj. Edhe, ma hupe, thanks. Vazhdo. Drini unë u vëzu. Unë veç po du me thonë që ku po doni me ditë, jo prapë po bin fjalë që i kum thonë edhe sot a djes, dikur i kum thonë, ku po doni ju me ditë për çka vlerësohet njëri e për çka vlerësohet. Ndoshta fiks për Është këtë jo, gjë, të ndoshta fiks për Jo, këtë jo, gjë, edhe unë edhe dje, vlerësohet po ta, e jashtë. kom thonë edhe se ta tham, me nashta i na të fol. Është shumë e vërtetë, dhe ti po thonë nashta. E po ju po Po na foni mujna shumë goj qa po sigur. shohim na, se qa shohim publik, as thënë as te, as kërkush se dina. Na jena të komentu diçka që po na shohin sytë tonë dhe qysh na po Jo, menojna. e, vetmi problem E jo qa që e menojna kam na, unë në që ndrën qashtu, as qa menon ti nuk Vetmi qëndron. problem Nuk që mujna kam me në di, këtë çështje. Po mendimin tem, unë e dho dhe prapë e tham. Edhe okej, unë e prej dje, ku mbrejt, Lëndrim, që ti e dërzën çmimin e nuk largohesh për këtyre dyve. Jo, jo, jo. Okej. E, Aurora, di Është që puna. mendimi jem. Na jena ardhë deri që të. S'ka lidhje ai, nashta jeni që të, ju katër, o, pesë që. Kok na dhone në finale, okej? Ti, edhe Lodës ja dërzën çmimin e prap me këta je nuk mundesh, nuk mundesh. Ty të nalë që ajo pjesa që te ki përmrena, lidhjen emocionale, shoqërinë tane, mira që shte i dal. Është Këta, fakt, është fakt Unë të kjo përgëzoj pjesë. shumë, shumë si njeri, të përgëzoj dhe ta adhuroj, okej? Për qitë pjesë. Po, sa i përket çmimit, Lëndrim, me që të qymë të të po, nuk je të shku drejt çmimit. Të konë jam të full me menim temin. Po, normal, normal, unë po të kuptoj ti shumë mirë, po prap se prap vallojnë te kjo pjesë. A di që puna, tash e kena kallzu gjithë se cili vete, unë për që ta kesh pak Jo, kundër teje, Mos të nalni këtu, se prap kundër meje, po edhe ta thanë edhe sot, që nuk u zgjedh fituesin këtë Jo, pikë. mër, jo, nuk janë, jo, në asnjë mënyrën kur Finalistat s'do zona, mund mër, me kur- kon. Fituesin këtë pikë nuk zgjedhet. Kur qëre najna ka poli me supozime, hamendësime që ka mundem, qysh mundem mu pa, qysh tek mundem mu pa, këtë sen s'un e dina kur. Po, pa marrë parasysh, që kjo jo mën. A ka me më penalizu ajo, është një ndër eksperiencat më të bukura që unë e kum shiju najherë. It's too late. Edhe prap nështë realisht i shkon krejt ndryshe nëse unë për shembull i kisha pas ose Elionin ose Klodin përballë, që kena, a, po den për shembull kundërshtar, nëse ishim kon. Po, na kena ka lind shumë natyrshëm o vlla. Duhet me Sa ndodh. që e kena gjetë veten me një javën tjetër diçka. Unë e tham edhe prap e ceki. Jo, veç, no, shumë, jo e keni marrë këta, Nuk menoj që ju tre keni bën loj bashkë. Do të mendoj- Nuk e jo, tham. po se- Loj, unë e kum cekur, janë kon pjesa e këtyre dyve që dilshin prajmë për qatë pjesë, kum thonë që pjanës Kludit, ka prej lidhje, qa keni la me keq kuptu, e këto, ato janë kon krejt tjera sene. Thjesht në qëtë pikë ku jena sot, unë për kontra ju si të bën loj heq. Na tre, Jo. bashkë. Jo, se ti merresh ti kur të në ditën dhe i pajtosh me Klodin, të shkon komplet dita. E Ljuna preke symi fjalët Klodit, prap i shkon komplet dita me qatë sen. Ti thu, Shumë mirë e thanë një sen, shumë mirë e thanë një sen, nëse ju të keni që kaq lojtar të fortë, prej se na ardh këtu, ju merreni me neve. Fix. Unë e mall e kam me kriju ju diçka që kom thonë edhe Lodës që na Jo. më marrë me ju vlla. Apo den, po, kështu që jeni ju pjesë jeni lojës, unë realisht thashë, unë me komentu, nuk realisht shumica merrna. banorëve Jeni këtu jeni komentu. analista. Komentu. Nuk jeni për shembull iniciativa për me bë lojë t'jujen, me gjithë respektin. Është Jo, loja juaj është me faleminderit shumë komentu për lojën. respektin tan, po unë tash Jo, jam të do Aurora, komente, nuk jam të është loja jote me komentu lojën e banorëve. Jo, po, jo, thjesht me që piku jena, unë më jepet me komentu që të stane mes juve. Patjetër dhe ki drejtën e botës. Normal që e kam drejtën e botës. Nuk e marr absolutisht kurgjë të keqe. Po thjesht, thjesht për shembull edhe Lodës, nuk është veç koment, është diçka që unë e mendoj edhe nashta shihet qashtu. Lodë kisha pas qejf që ti me kriju diçka tonën, me marr iniciativen, me apliku te banorët, me nxit naj sen, që edhe na me pas çka mu marr, se realisht, nëse ju, nëse ju e keni problem treshi për sheshit e ku ka ardh, a ka me shku, a s'ka me shku, a ka mu bo, a s'ka mu bo, ju jeni ata që e keni... Mo nuk ka këtë, qa do me kriju, me kanë do me kriju? Po unë që ta deshta me ta thonë se këtu filloj, debati që unë e te patëm, në prime, filloj me, nëse ju tre shkoni në finale, që po thoni shumë bitshëm, çka doni me jep? Po. Java e finales, unë menoj që është sikur një javë e meritës që ti e ki fitu finalen, nuk ki çka bën. Po, po, fitoren kush e... Pse thirin banor tjerë? Po, qysh e fiton ti fitoren? Jo, jo, po nala të qajmi. Qysh ndoni po nala, lodo, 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 normal që mundet me ndryshu. Normal që mundet me ndryshu. Ai sen që mundet me ndryshu komplet këtë jo, Normal që mundet me ndryshu, ai e super, ai e super. Po. E thuni llaf që nuk të falet edhe... Apo, labi? Ec, e pate. Po krejt qa po du me thonë është që në prime që fillu me Aurorën ke që edhe nëse shkoni ju tre, qa kini me jep? Do me thonë, kë publiku ka me zgjedh fituesin cili ka më përqaf ma shumë me njëri Po, tjetrin. po. Është fakt kjo që po e thu. Po në finale, du të më jep gazën menoj dej shkojmë te finalja. Unë tash një vetë se kena me shku E do me finale, vlen nuk finale. muna me kap Klodit Jo, Lodre. për një sen që nuk e shoh të arsyeshme veç me nxit debat. Unë e kom cek, është vën me ndryshu ju tre. E, Po një sen që ju penalizon nuk kanë çka se keni ditë një qelësit para një uje. Okej, Tash po kjo- mo moni mshel, shli, Po exactly edhe unë që të sen po e O, tham se Lodre. Ka sulmu gjithkohës mua lutem. Unë e për që të sen po e tham. Unë Po e mo që në të sen po këtë e tham. pikë ku jeni, unë e moj, nuk muj me kriju diçka. Në kuptimin Po muj me që- komentu që jam Pa se nuk. tjetër, e unë E mos po prit tham. me kriju diçka, as ju do, as Arditi, as Dolce. Jo, jo, realisht, Gjëra. edhe munde me kriju diçka.